Pak më shumë rrëfimin e jetës së tij bashkë me Azren Rahmanin. Mirë se erdhe, Azren. Mirë gjeta. Në cilët presë në studio, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për Hajde ftesën. të lutem, ratohemi tek studio, është ky vendi për ju. Faleminderit. Si je, mirë? Mirë, pak me nguti. Me nguti, po ti me motor më thanë që kjo ardhe, ke pas pak Po, më me letë motociklet, me i po. bu disa... Mundohem zakonisht me qenë në kohë, edhe shumë para kohës. Sot nuk më doli bashkë ashtu. Okej, prap më riva. Prap jemi në kohë. Me motorin je shumë i familiarizuar, ke edhe si pasion, apo shfrytëzon më tepër për çështje kohe, me evitu pak trafikun? Përbes kjo puna e motorit tonë ka lind pak ma vonë. Jam i vonshëm në këtë sport. Okej. Do më thonë, para një viti, unë faktikisht i kom bajtor, ti kom dhonë provimet gjithat ato në Londër. Këto ka ndodhë. E motorin isha ble ma herët. A i rike në garaj. Njëri ke bli motorin, ma ndje ke marrë leja. Të shtu kur bojnë gjana me plan. Kështu që do më thonë që një vjetë jam ashtu aktiv. A ke përshku shumë rrugë të largë ta me të? Deri ku ke shku me Ta shumë ra, me qenë Zvicër kom shku me të, edhe unë këty. Çfarë eksperienca ishte? Po ishte shumë e mirë. Sa Për zgjati? shembull, gjithna që i dojmë motorat, për shembull, hymë në për YouTube, i shiqojmë ato udhëtime që i kanë bërë tjertë, mënyrat që i përshkruajnë ato udhëtime. Do të është pikërisht ajo, ki një farë liri e të hëndën, ki kohë, pak mi mendu gjanat, me reflektu mbi jetën, edhe në është një tjetër përvoj. Pra, e bërej totalisht i vetëm si udhëtim, apo ishe... Isha vetë. Okej. Fatmirësisht shkoj mirë, nuk pate në Mirë, asë një telash. problem, asë një telash. Për sa kohë mbrite në Zvicër? Dhe në që shtojnë të na Iri a gjami, ishte mu i mars, në data 5-6, dhe që ka kështu, dhe ishte kohë e mirë, një dit, 2 dit, se që ka mu pikë, mu në kryve, shkova i bona ato sigurimet e motorit, edhe u nisa që ashtu. Mirë, koha mirë, kur u nisa, deri, faktikisht 3 net e 4 dit ka zgjatë udhëtimi, se kom shku rrugës Bregdetit në Kraqish, jo në për autostradë. Okej, qartë. Do isha me pa, me shiu, ashtu më shumë. Në Itali, faktikisht u prish koha ditën e 4, e kur kom hinë Zvicër, mo shije, bore, kiamet krejt. Atë prishi shumë punë, po? Jo. Okej. Kisha ato pregaditit të gjitha, po... Je bogati. Ishim Eksperiencë shumë e 4 mirë. Eksperiencë shumë e mirë. Atë ka bo kjo përvoj në Zvicër që me mendu ta shuftimin e radhës pse jo edhe ma të largët? Po. Apo po më duke qenë ke ma spontan, nuk i dihet si të vjen momenti. Do shta, që me thonë, përvojat e jetës më kanë bu që mësë me bo shumë plane afat gjate, rënoj e jetën, nuk dihet e neshur, ma ka njerë qka s'jellë, kështu që... Shumë e vërtet, shumë e vërtet kjo. Do të dalim edhe tek historitë e tua të jetës, po të pyes për diçka që më bëri shumë përshtypje, besoj jo veç mua, po atyre që hyjnë edhe të kërkojnë në Facebook, ishe një fjali kështu interesante, ju rryer nga të gjithë politikanët, a? Po, A është e jotja, ke huazu, Jo, se kjo është- është në këtë përfundim? është e jemi, për shambull, njerët kanë mendu fillimisht, se unë për shambull jam aktiv prej 2007-ës në Facebook s'pok. Po. Aktiv edhe për para, kur ka pas tjera platforma, po... Dhe gjithmonë e kon shprej mendimin tem. Tash, jo dini që këtu të na gjithmonë, ose jeme këto, ose jeme ato. Kur si ju bjen taman diçka njerëzve. Kështu që të isha krejt mu ma keni nati, veç zdo një menijat vërtetën. Nështë edhe tash, ka njerëz që mendojnë që unë jam shumë vetë vendosje se diçka. Nuk jam vetë vendosje, po, si me thonë, në atë konglomeratin e politik bërës në Kosovë, partive që egzistojnë këtu, unë prapë mendoj që vetë vendosja ka hala me tregu vetën. Ka punë të mira, ka shumë vend për kritik, mirë po mos të kritikojnë për diçka që ka kanë bo. Mirë, edhe se nuk është në regull. Fundit ato i dim parti tjera, se për ju kushton bumerang mos tani në zgjedhje. Nuk mund është me kritiku për verion, në falë. Jo, do të qëndrojmë sot jashtë politikës. Po, veç po... Sepse natyra ime emisionit nuk e pranon një gjë të tillë, edhe mos i lodhem nga ora 5 se më vonë fillojnë debatet. Më thani i kanë ata vargevi. I kanë të gjithë të planifikuar temat e veta. Me që ju jeni artist vetë, i përfshirë edhe nga muzika. Nëse e lidhim muzikën edhe, ose artin në përgjithësi dhe politikën, shohim që plot artist ndër vite janë bë pjesë e politikës. A e shet të duhur përfshirjen e artistëve në politikë? E mendon si një kontribut të mundshëm, apo... Po shiko, apëshe deshte na duhe me prek politikën Tjetër është politikë. e prek për dëshmërin tonë. Pra, pa tjetër. Veç të mos i shohemi Fatkeqësisht politikan din me konë shumë, që me thonë, qkoqun prej
artistave prej jetës artistike dina, ta nështë me pat një pikë fundit atje, me shku kur matë një koncert se marrin një ftesë ose një diçka, mirë po për me kuptu se që si organizohet një qoftaj festival, qoftaj... Një me duhet me qenë artisti, zori ma mërmenja është një artist me inë politikë, se është fështirë. është fështirë. A ketë ndonjë... A dëgjon shumë muzikë? Çfarë rrymë më shumë? Dëgjoj gjithë shka. Gjithë shka. Shka më bon me undi mirë në atë moment. Edhe më varët për disponimit njerit. Ka njerë, dhe të me një muzikës. Po, e vërtet, e do me qatë qëtësin të ndë. Zakonisht smooth gjezën e dua ashtu në prapavi dhe muj me bo diçka tjetër, nuk më pengon. A ke ndonjë këngë kështu që të jetës, po them, që e përshkruan jetën tënde, ose që ty të lidh me Komune një këngë, nuk është e jemi, ajo, po këngë me cilën identifikona edhe është një story në basa saj. Faktikisht ka qenë dikun vitet e 80-ta, mos gabofsha 86-87, ishim në plazht Strugës. Baba im ka qenë në dializë, dhe bendet i kemi pas të kufizume ku ke mujtë me shku në pushim. Pushimoria për pacientat që kanë pas nevoj për dializë ka qenë në Strugë. Edhe aty në plazhën dëgjojsha me vokmena aso kohë që shkanë qenë ato. Edhe aty një burë më shikante, ishte ashtu, pak maj më shumë, djali i ri, me siguri, po pak maj më shumë thonë. Edhe me mërën, kër i heka unë ndëgju se ta, zotni ta qapo ndëgjon, mërë që di, që mas pali që i poli Shqipaj, jo, se Struga është kish shqiptar, po kish shumë të huj në plazhë. Edhe pi tregoj, unë isha faktikisht radion duke ndëgju, edhe hynëm në muhabet. Ajo është indjeri bashkim Kololi, aso kohë ka qenë mjek i lëkurës, ndërsa ma vona i ka kryu edhe disa tjera për psikologjie këto. Edhe na i njoftimi me to, i ka hapë disa horizonte të reja, sa i faktikisht ishte edhe një audiofil para akselans. Masani kur kemi shku taj në Ferizaj me vlaun, me qindra mira plaka, gramofonit. Gramofon rock muzika me fillet e saj, në vitet 60-ta, 70-ta, 80-ta, aty në vitet të fundit. E tash njënë për rastëve, a i pëthot ta, është ta, kantari jam ta maj preferum, është Paul Rogers i grupit Bad Company, Free, a i ka kënë ato dy band. Ta edhe është kjo kanta që më pëlqen shumë, edhe është Seagull, Pulbarda, dhe më të një këngë. është ashtu vetëm me gitarë akustike, edhe ka një tekst thjesht për shumë fuqishëm. E tash kjo këngë diqysh u bo si himni i bashkimit, himni jam edhe himni Nolit. E tash kjo këngë dhe lidhet edhe me natën kur vllau jam ka ndru jetë. Faktikisht, ishim në spital me nanën, edhe unë atë natë kisha me performu aty në Queen's Arms, në pubin në Londër ku kemi performu, ku mbledhet komuniteti shqiptar, edhe tash, disha që vlau nuk është mirë, ishim në spital me nanën, edhe pa u bora nandaj, po të drejnë që o bënë të këtu, tash që edhe po rritën në që u thashko me bo muzikat. Jo, nuk kam unë në sonë, të është tjetër kush. Jo, ta i kompane posterat në njës, te dhe që nuk kam e mungur. Unë nuk dojsha, e nana ma vëna ashtu me sydë, më s'ja prish. Tash kur shkovonin pub, kun kam pa ata djemë që më hyën që ditë se se kam prit. Fillu me interpretu, edhe pse unë përshamu këtë smundjen e vlaut, nuk e kom bo ashtu publike ose diqka, po më doj publike në skena, aty se është ditë, ka pas edhe fushata që në organizu për ndim, për ngritjen, vetë besimit ti, supporti që është danë, në barë botës. Me një moment, unë ashtu pju thama aty në pranishme që ishën atë natë aty, thash vlau jam është duke luftu një smundje shumë tranë, edhe kangën e radhës kisha dasht mja kushtu ati, është një kangë e cila në ndërlidh mua ato. Tash nuk e tregohën historinë që tregohë këto me bashkimin e gjitha ato njoftimit qysh, po neve na lidha jo kangë. Edhe unë e kom interpretu kangën, ata të bendit shëshojshen se kushti kemi ra ato e kangë. Mirë po diqkush ka gjysa e njësën me u kyqë ata në atë kangë, edhe pësa jo është vetë me gitarë, e gjetën atë mënyrën. Kur përfundoj kanga, vjen njani prej pronarve, Bekimi, sa qëju, edhe më thotë, drejnë thatë, kanë thirë për shpitalit Noli nuk është mirë. Edhe veç kom dalë për skenës, kanë që me vetur në spital. Tash faktikisht, desa kom hypë në katën e 6, ku ka qenaj aty,
ai veç kishte ndru jetë më herët. Mirë po, faktikisht koha kur ai ka ndru jetë, ka qenë po ajo kohë kur unë e kom ekzekutu atë këngë. 10 minuta në 10. E di saktësisht dhe sa ka qenë orë. Edhe në atë historikun që shkruajnë mjek të raport, do të thonë qëndron pikërisht ajo. Prindrit i gjetet të dërmum, sigurisht, të mërzitun, apo ishte diçka që ju veç ishit sa do e vështirë me pranu si realitet, po ishte diçka që dini që po ndodhte? Babi ka ndru jetë 96-ën, ai nuk e ka prit këtë heq. Tash, për shembull, unë ende kom problem me pranu mas pari atë diagnozën e tij që është dhënë. Prej vetë faktit për mënyrës se si ai ka jetu. Kur nuk ka pi alkool, kur nuk ka pi cigare, nuk ka pi kafe, ka qenë vegetarian, ka qenë edhe besimtar, ka qenë njëri maj disciplinuar cilën unë e kom njoftë një. A mund të pyes për diagnozën që... Diagnoza kancer në lukth. E kështu që nuk e kisha të qartë pse i bëhet dikuj që ka qaq kujdes, qoftë në ushqim, qoftë në gjithçka. Edhe ai kryesori i repartit atje që ka qenë drejtori, faktikisht është një ndër onkologët më të mirë në Evropë. Një herë pa ta rast me taku, sa i vinte nështë një herë në 2 javë, që është i zonën ai, me ligjerime, me këto simpoziumet, ku ta dion. Te lifti ashtu po takom, i thonë, vedin qështu tash nuk pekom problem me kuptu. Se, po. Se. Po tha, është vetëm një shansë. Jo tash, po pse, është se unë i bëj gjitha të zezat, edhe pi cigare, edhe nuk kam disiplinë për trup temin. Junk food, you name it. Dhe unë i bëj gjitha. Thoj ke, po jo, tha, ti vetëm janë ngrit vetit gjasat, ta se në ato e kemi gjithë. Akserin e kemi gjithë, mirë, po te dikush aktivizohet, te dikush nuk aktivizohet. E shkenca është duke mundu me kuptu pse që lidat finojnë me punë mu kundër vetë vetës. Thosha, tha teja vetëm ja rritë gjasat vetës. Po tash e keni njeri, cili 1.000.000% është ka qenë me tu si mbas libri, si mbas regula. Tash edhe, pse du na unë me aprish vetit në i dëshirë, qoftë anë ushqem, qoftë me marrë me pi diçka, qoftë diçka. Pa po veç i rritë gjasë. Po du me të më pokë, për neve ka qenë shkatruse me pranu qatë diagnozën e ti edhe i ka qenë shumë shpejt në rana 4 mujve e mund smundja dhe. Brenda 4 muajve e humbët plon dhe që sigurisht gjitha ajo periudhë besoj duhet të ketë lënë shaja në ty, në cilat atë kanë betë në i peng, po të regon që për pak ke pas mundësi me qenë në spital aty, po në të njëjtën orë, po thuaj se pra në minutat e njëjtë, të ke qenë duke interpretu në po këtë kongë që të lidhë dhe të kujton me ta. A i ke thonë vetës në njëherë pse nuk, pse e mora, pra pse dëgjova për me u kthy në lokal? Jo për atë pjesë, po zakonisht gjithna cilë të kemi humbë diken, gjithmonë ki pse se kom thonë edhe këte, ose pse se kemi bo edhe këtë punë bashkë, ose një rasht keni pas mundësi me bo diqka, po për një arsye e keni vendosë mos me bo. Neglizhu. Po edhe tash të metit ajo si zhik pse nuk ka ndodhë. Po prap në anën tjetër këtojnë që ti mund është me pyet vetën sa dush, po nuk ndrohet. Nuk ndrohet, dush me i gëzu ato momente cilat ka ndodhë, edhe to cherish, me i respektu, me i kultivu, mos me i haru. Sa ndryshove ti personalisht prej ati? Po prej rastit vllaut, për shembull, ka ndryshu që ato që nuk po ja vlejke me bo njeri plane shumë afat gjata, se mundët me pas plane tjera për ty. Pavarësisht asaj, që ka ti ki me ndu, du me mri këtu në 10 vjetë, nësë po thonë që s'duhet njeri me përru, duhet gjithat. Po, nuk mendoj që është e rrugës me mendu në që ako me bo mazat veti. Një javë është afati për cilin mendoj, ma gjatë, qysh vjen. I ketë moshtë re, pra humbjet e njerëzve në moshtë re që i kemi, janë shumë të dhimbshme, por në anën tjetër edhe ato të moshës, pra të prindërve, sa do që arri një moshë, fëmijët nuk ngopen asnjë herë, dhe si kur na lind ajo pyetja ose dëshira pse duhet vdesim, pse duhet me i humbë prindrit. Ju, prej një familje 4 anëtarëshe, je veç ti sot, pra, Noli sa është, nana sa është, baba sa është.
përveç faktit që të ka mësu jeta që mos me bu plane para prakisht, të ka ndryshu diçka në mënyrën se si ti sillesh sot ndaj vetes, a? Unë mendoj që në këtë jetë ka njerëz mashtrohen vetëm mas gjanave materiale. Para. Po në atë rrugtim e hupin vetën. E hupin vetën në raport me vetën e tyne, se më thonë, njeri ka nevojat edhe tjera. Ka nevoja më socializu me njerës, ka nevoja na e mi largu pej familjes shumë. Po flasë si shoqni. Unë, për shembull, e di dallimin midis viteve 80-ta, 90-ta, fillimi 90-tave, me tash. Do të kurton me familje pak ma aqt, dajt, tezet, hallat. Nuk është mo ajo, nuk e vrej mo atë njëtën afërsi që shka qenë për para. Ka ndryshu nështë edhe stili jetës edhe se cili e ka mbjetesën. Po, e kuptojnë mbjetesën, mirë po që kjo ana materiale pak në ka edhe prej vetë vetës njeri unë, po e humbet edhe, se njeri ka nevoj me kushtu vetës, qofta ajo me një aktivitet sportiv, qofta ajo me një aktivitet kulturor, që ka do qoftë, një njeri duhet me plëcu vetën, jo vetëm me vrapimit pas parës. Nuk mendoj që e përmbush një njeri. Se si qëndrimi në Londër ose vitet në Londër të kanë dhënë me sira shpërpos momenteve të vështira, të humbjeve dhe momente të mira. Na ke tregu që një nga momentet më të gëzueshme është kur të janë bashku prindrit aso kohë në Ajo ka qenë... Ti ke shku i pari atje? Jo, unë edhe Noli kemi shku të njëjtën kohë, vitin 92. Noli ka kry shërbimin ushtarak, po unë nuk e kom pas kry shërbimin ushtarak, e aso kohë si do në gjeneratën time, e mershin ndoshta ka ndodhur rase i kanë marrë prej kafeterive edhe i kanë qut drejt për ushtri. Fronti aso kohë ishte i hapun në Kroaci, kom shumë shok gjeneratës që i kanë zonë lufta atje do tëtë. Tani u përhap edhe në Bosnë e kështu. Kështu që unë isha i rezikumi në këtë aspekt, edhe prind baba i ndjerë po thota me shumë vështërsi, ta ja u thonë këto që po nuk keni pse me nejtë këtu. është vështirë prindem, ja thonë fëmijën këto. Tha, ikni piktuit. E zgjedhëm më Anglinë për shkak të dy prindë ishin profesor gjuhës angleze, menduam që kemi një farë bazamenti, njohuri gjuhës, të kulturës e kështu. Kështu na përfundum atje. Masani e sigurum nana mur vizë turistike për marrë me na vizitu. Faktikisht kanë shku me kërku bashk, po ambasada britaneze aso kohë ishte në Beograd, ju kanë thonë, e kuptojmë që dy t'jeni profesor, bla bla bla, ju falenderit për keq ka keni bo, do më thonë, në atë edukimin e brezave me gjuhën e literaturën angleze, po nuk mundëm ju lëshu dy vetë njëjtën kohë. Ne të shkon gruaja, ne të thejet masaninin, ne të shkon bashkëshorti. Munohën edhe në atë mënyrën që baba është i smut, nuk mundë ta e marrë vetë atjerë, për fundit është në dializë, që shka marrë. Kështu që erë nana e na babës, ja kemi pas dërgu një spaku më duket një 5-6 pasaporta të huja këse falso normal. Ishte vetë mja mënyrë, pa ato i mërte i griste, të ke jo në shy këty në rrugve, ku po dëni. Tjetërën, dhe sa nuk e di pse ju mbush mendja, unë me një pasaport greke, edhe kaloj pa problem, po më do hynin, po do më tomë, po aj moment ka qenë. Ishin vështira këto vitet më pas edhe me ardhjen e tyre të integrimit atje, të punës, të financave, si familje. Po shi që do të tëtë, me vetë fakti që na gjithë atje kemi qenë azil kërkus, edhe prind nana 6 mujtë e para jo, se ka qenë që turistët. Po kur erë babi, atër 8 dytë u duft me ishti në sistem, se babi u duke me hydhe në dializë. Që ishë një proces shumë majtë përshpejtum për te që u duke me u bo, me siguru që a i hydhe në dializë. Që i pata shumë obligime, dhe mu gjithë më kanë rahise që të punë. Mirë, po gjitho send përfundoj si e ma mirë, që tonë. Mësani, për shkak të sëmundjes babit të kejto, ata murën edhe banes shumë shpejt, ato ndima sociale që u jepshën, po nasi familje u bom prapë bashkë edhe për neve, për mu edhe se qëllim për nesh, ndë që ajo ishte gjaja më rëndësishme. Personalisht, për pas muzikës, u more edhe pak me fotografinë atje në Londër, apo në qka e gjete vetëm në shumë? Fotografinë e kom pas gjithmonë si një pasion njëjtë si muzikën. Hobi ansor, gjithmonë dhe qka kom blej aparata, kom blej qysh delëshin. Mirë po, mendoj që atë ma seriosisht jo kom fillu me o marrë këtu me te.
Masi që unë kthy prej Londrës, si bleva pak në shtatet pajisit edhe ma profesionale. Ja nisa sa me dalë enkas për fotografin. Nësë me alonë spontanitetit, po me marë ato me veti edhe me dalë me fotografu në për malin. E ke shiju si eksperiencë, është diçka që të pëlqen fotografia, ta bësh edhe... Po, tash ndoshta unë e kom edhe atë tipin, muj me bo një punë caktume, një kohë caktume, disa nuk të mërzitët, më thajnë dura me bo diçka tjetër. Pra pikthena asaj, po më vynë një kohë pauzë. Nuk e donë shumë rutinën, që të mos bëhet shumë monoton. Fotografia e ka që atë mirë, njëtë si muzika, nështë ka shumë, që më thonë, disciplina fotografisë, fotografi me modelet, fotografi me natyrën, fotografi me vetura, fotografi me... Jënë plët disciplina darshmat, ku ta dim, tash ku të gjenë njëri vetë. E vërtet. Mirë, po me bo vetëm njënë, unë mërzit në më thënë. Në anën tjetër, ju e një papa i një djali, i Jonit. Jonit. Qka të ka ngja Jonit ty më shumë ti? Mendoj që Joni ka... Ka flokët e gjata? Jo. Ka pasi fmi. Jo, nuk i manë gjata. Nuk e di si i thojnë asaj frizurës kështu. Edhe mu i ka flok kvalitet, po s'di pse e manë atë frizurës. Që tankon... I pëlqen, stili ti. Ajo, është e tina. Ka flok të bukra, mendoj që unët me bo një frizurë tjetër. Po, okej, nështë në Angli është dhe që ajo më aktual. Në qëfar faze të jetës të erdi Joni, pra si unë djeve kur erdi a i njëtë, qka cili? Unë isha 33 vjeqarë, prap mendoj që është një mosh okej për një mashkull me u bo babë, ashtë nuk je shumë i ri, ashtë i vjetës, jem në atë moshën ku të fillon me u pjek ta ma. Normal, lindja Jonit do të ndronë epicendra, si e mo te, së është mo as partneri, as prind, po është të fëmiju jote me primatin, edhe gjithë shka silët rreth ati fëmiju. Edhe planifikimet që i banë gjithë fëmiju është aty gjithmon i pari. A mundet më realizu. Do të po, ndronë jeta për 180 shkallë. Si është rrita i sot? Cilat janë hobit e ti? Qka të dëshiroj e ti për të? Tash fatkeqësisht, unë edhe nana Jonit jemi nda, pa i buaj 3 vjetë. Tash, në procesin e ndamjës tonë, kanë qenë 2 opcione. Unë është me malan Jonin, edhe unë e rrisë, po je nanë, kjo është i lidhun me ty fëmi, unë është me e marë, edhe tjerit nuk ka problem. Joni e ka dashnin e të dyve, edhe kujdesin e të dyve, dhe rritët mirë me cilin do për neve. Asë kur gjënë nuk ka me i mungu. Mirë po me neve dyve bashkë, edhe mendoj që ka njerë qiftet duhet me kuptu këtë gjë. Që hatëri fëmijut nuk shpëton lidhja. Nuk e shpëton fëmiju lidhjen. Unë është me marë në qafë fëmijut. Se tash, po e thej në vetë, nuk po du qiftet tjera me marë. Për shambull, unë thosha, nuk du Joni me pa që 2 prind nuk shkojnë. Edhe kjo me urit me atë frymë. Nesër me ndonë që qashtu duhet me qenë edhe lidhja ti. Unë se di prind të mi, ajo fjallos në herë. Mos kom qenë dëshmitar. Do të tëtë edhe nëse ka ardit e një fjallosë ose në një mos pajtim, ajo ka ndodhë momentin kur orën e nollis, kemi qenë në shpe. Janë kujdes që jo mos me dëgju, as mos me pa. Na, qka kemi pa ka qenë gjithmonë harmoni, gjithmonë diqka rreth familjes, rreth fëmijëve, rreth... Do të tëtë që ashtu duhet me qenë. A ka qenë në fillim e vështirë në moshën me që... Pas ka qenë shumë i vogël në momentin e vendimit. Ka qenë e vështirë se... Kur rrit në një adoleshencë, po themi, t'ja spjegoni si realitet? Ka qenë diçka situate... Do të tentimi m'ja spjegun një fëmijë që si ka 3 vjetë, se 2 prindë që në bashkë nuk... Jo, 3 vjetë jo, po kur rrit në adoleshencë? Edhe nana ti pa shku me tu në Londër, me Jonin, unë beta këtu. Tash kontaktim, bet ke pushimet verore, për shambull, po është e keqa që ka njerë të na partnerat i shryzojnë prind për hakmarjen e tyne personale ndaj ish partnerit, ajo ka ndodhë. Edhe këthimi jam në Londër, bitin 2012, ka përkësht bëj me për shkak të Jonit. Se nana ti krijoj lidhje 3, martes 3, po pse jo, gruaj lirë, krijoj edhe familje 3, mi po Joni nuk e prijetoj mirë këtë gjë. Kur shkojsha në vizita, për shembull, isha knuckles, si thonë këtyre nyjeve të duarve, ai kështë ato këtë kafshume, këtë vara. Kur hyra në internet, me shiku pse ndodha ajo, kuptojsha që këtë fëmijë diçka e mundon.
ose është i bullizuar në shkollë, ose do të ndarjen e prindve. Kështu që unë duh faktikisht me kryer një fakultet psikologjisë, për mos me marrë djalin me qu direkt te psikologu, edhe ai, në thonë me ma marrë mu i natë. Kjo tash prej atjet me më qu mu te psikologu, unë jam dush me u bo psikolog për te. Edhe dhe me kuptu pse ndodhen që ato. Po, normal, ka shune për hapa graduale dhe Për vegjël. të cilën e ka kaluar. Po mirë, po ato kretjon te kalu, po ma thani ndodhen gjanat me vllaun, do të taj, puna vllaut ka qenë më shefun aty, po mirë që unë qëllova atje. Sikur të kishë ndodhë, ajo me vllaun e unë e këtu, ishte me qenë shumë avështirë. Shumë avështirë se shkanë ku m'janë gjitë. A unë veç isha atje, isha i sistemu, edhe isha duke punu edhe... Pak më ndryshe, më afër gjërave në situatë. Azran, jam në fund, po më thonë, duhet të ta mbyll emisionin. A ke në i moto të jetës tënde? Pas gjithë kësaj që e falëm me përshkrum disa prej historive të jetës tënde, se sigurisht si kemi përmend gjithë. Jo, po moto është jetoje jetën, jep dashni sa të munësh gjatë rrugtimit, do të thotë njerëz të afër që i ke, duj, respektoj, se ata sa dion nesër nuk janë. Po s'paku mos mbetet asnjë zhig në jetë, që s'ja ke thonë diçka ose që se ke bo diçka që s'je mundu për ata personë. Do të thotë, unë të mijat mendoj që i kom kry obligimet e mia, ndaj babës, ndaj vllaut, ndaj djalit, ndaj nanës, tash kom obligime ndaj vetës. Edhe ato duhet mu përmbush. Faleminderit shumë që erdhe sot edhe ndave pak nga jeta jote, kënaqësi që të kisha. Faleminderit shumë për ftesë. Me heq po e mbyll edhe këtu takimin, faleminderit edhe juve shumë për vëmendjen, sigurisht edhe të